Në një bazë ushtarake franceze, instruktorët javën e kaluar përfunduan një kurs 4 javor stërvitje me ushtar Ukrainas. Instruktorët francezë vendosën mbetje kafshësh në kompleksin e llogoreve për të përgatitur ushtarët Ukrainas për gjakderdhjen në fushën e betejës. Vetëm oficerët kishin përvojë të mëparshme në vijën e parë të frontit, thot shefi francez i trajnimit. Ai thot se Ukraina po kërkon nga Franca që ushtarët Ukrainas të mësojnë taktika dhe aftësi që mund të ndihmojnë atyre të çajnë pozicionet mbrojtëse të forcave ruse. Për shkak të shqetësimeve të ushtrisë franceze për sigurinë e bazës, nën koloneli Even është identifikuar vetëm me gradën dhe emrin e tij. Aujourd'hui, comme on peut le voir sur le territoire ukrainien, on voit bien que la ligne de front est relativement figée. Në Ukrainë mund të shihet qartë se via e frontit është relativisht e ngrirë me dy ushtri që përdorin doktrina shumë të ngjashme. Kështu që sot po përpiqemi ta thyejmë këtë ngërç duke krijuar skema manovrimi që mund t'i krijojnë probleme të mëdha armikut, thot nën koloneli francez. Përveç taktikave të luftës në llogore, pjesë e stërvitjes është edhe mbrojtja një fshati nga një sulm i forcave armike dhe operimi në pyje në mot me shi. Pavarësisht ditëve dhe neteve të gjata që kalojnë së bashku në zonat malore franceze, ushtarët i ndërpresin kontaktet dhe nuk lejohen të shkëmbejnë adresa apo numra telefoni me njëri tjetrin pas mbarimit të trajnimit. On sent forcément de la peur, on sent quelques Sigurisht ju mund të ndjeni frikën e tyre për luftën që i pret. Megjithatë, puna jonë këtu është të ndihmojmë ata ta kontrollojnë këtë frikë, këto shqetësime në mënyrë që të mund t'i kapërcejnë dhe t'i frenojnë ato, dhe do të thosha të zbatojnë në fushën e betejës të gjitha aftësitë që ua kemi mësuar. Numri i ushtarëve Ukrainas të stërvitur nga Franca pritet të arrijë në 7000 këtë vit. Një pjesë e tyre janë trajnuar në Poloni dhe të tjerë në bazat franceze në kuadër të një misioni të ndihmës ushtarake të Bashkimit Evropian për Ukrainën që filloi në nëntor të vitit të kaluar. Shtetet e Bashkuara kanë trajnuar rreth 18000 ushtarë Ukrainas, kryesisht në Gjermani. Sipas Pentagonit, 1000 ushtarë të tjerë Ukrainas pritet të jenë pjesë e këtyre stërvitjeve. Në Britani, 30000 ushtarë Ukrainas janë stërvitur në 17 muajt e fundit në kuadër të një programi trajnimi që qeveria britanike thotë se është i pashembullt, më i malli që nga lufta e dytë botërore. Ushtarët Ukrainas i pret një ardhme e vështirë pas përfundimit të trajnimit në Francë, por këta Ukrainas që dikur ishin civil, tani veprojnë si ushtarë, duke përdorur novkat dhe gradat ushtarake në komunikimet mes tyre në vend të emrave.